Në këtë insert do të njihemi me 5 arsye pse të lindurit në tetor janë më të veçantë. Muaji tetorit na kujton Halloweenin me gjithë fantazmat e tij, por për mëmat e ardhshme mund të jetë çdo gjë tjetër përveç se i frikshëm. Fëmijët e lindur në tetor janë të veçantë. E para, me shumë gjasa do të jenë sportistë të mirë. Nëse bebushi yt vjen para Halloweenit, vishni si atlet që ta përgatisni për të ardhmen. Bazuar në studimet e fundit, bebet e lindura në tetor do të jenë me shumë mundësi sportistët e të nesërmes. Kjo për shkak se janë më të fortë fizikisht se fëmijët e lindur në muajt e tjerë, me përjashtim të shtatorit dhe nëntorit. E dyta, kanë potencial për të bërë lidera. Një pjesë e mirë e liderave të Amerikës dhe atyre shqiptarë kanë lindur në këtë muaj, kështu që përgatitini veten nëse shihni që bebi ka prirje politike, është e shkruar në yje. E treta, ata kanë më shumë shanse të festojnë ditëlindjen e 100. Sipas një studimi të bërë në 2011 në Universitetin e Chicagos, njerëzit e lindur në tetor kanë më shumë shanse të jetojnë një shekull krahasuar me ata të lindurit në prill. E katërta, kanë më pak probleme kardiake. Bebat e tetorit kanë zemra të forta, diçka që shpjegon edhe më mirë faktin më lart. E pesta, nuk kanë probleme me shëndetin mendor. Ekspertët kanë arritur në përfundimin se njerëzit e lindur në tetor janë ata që kryejnë më pak vetvrasje, kujdesen dhe janë të shëndetshëm mendërisht, njësoj si fizikisht. Të gjithë këto janë lajme të mira për çdo president të ardhshëm që lind në muajin tetor.